çfarë po ndodh në Shqipëri, pas Korçës një tjetër qytet tronditet nga tërmeti. Një tjetër tërmet ka lëkundur rreth një orë më parë vendin tonë. Mësohet se tërmeti me magnitud 3.5 ball dhe me thellësi 10 km kishte si epiqendër 16 km larg me Maliajt. Ende nuk dihet nëse ka të lënduar apo dëme materiale, ndërkohë mësohet se qytetarët janë friksuar nga tërmetet e një pasnjëshme. Kujtojmë se ditët e fundit, 10 tërmete kanë lëkundur vendin, më të shumtat me epiqendër Korçën.